Përshëndetje njerëz, u kthej sërish në video tjetër. Let's go shoqëro vazhdojna. Këtë herë jena me një video sërish në It's My Love. Tema po thotë Driloni e përdor mirën për të bërë xhelos Aiden me magji adhurimi Copen Catch edhe Mira rikthehet me Fidonin. Rikthehet te Fidoni. Është tek shiron. Sa më interesant është se di Përshëndetje, mirëserdhet në emisionin Mati, It's My Love, është fillimi i javës, është emisioni i parë për këtë javë dhe do ta analizojmë një takim i çuditshëm. Apo njërë, në qëpëse nuk e kini po, takimin është videja a fundi që e këmë qitë shkërne dhe këshërne, është shumë interesant që e këmë po takimin mes Drilonit edhe Mira. Shumë, paka shumë, ju të gjithë që e kini po, sigurisht edhe dini për cilin takim, bëhet fjallë. Do ta shohim për një 10 sekonda se si është dukaj takim edhe pastaj do të kthehemi ta analizojmë. Ka qenë takimi në mes të Mirës dhe të Drilonit. Kthehemi pas pak. Apo thonë më çu? Vetëm sigurt, po. Ah, okay. Apo vjen edhe ti sot me mua bashkë. Okay, unë me plis që shtu po rritu të kthyr. Që ta plotësova dëshirën. Ti ç'po doket? Shumë mirë, levizë ti ki shumë mirë. Po, a? Ani pro ma si, më thaj mu banë ushtrime, a ki mundë si mi ka pëllë ti? Po, a i përvu, a i shimë të rona? Ja, se di, hajtë ti shumë i pak. Ja, që kjo s'pëllivrit ka hëtë? Kapi, okay. Kapi më ishë. Ku po dënë me ti? Dhe co, pak i drej një bo. Shma një dhe co, pa? Me dy dush. Ku dhe kapi? Aha, me mire ki. Okej, okay, të përvoj, se që shtanë pak shumë të leta. Citrona me leta. Petë, që pak? A dhe me një dhe në dhejtë? Në mësë më shtë me një. Au. Kush nuk e ka pa takimin e pa, të aty linkun edhe mundi me kërku, është mirë me pa ma spori atë takim edhe mandej me pa se për shka po flasim edhe shka po e analizojmë neve sonte, kështu që po më duk. Takimi Mirës edhe këti naukon ka që interesant, takim mundi me pa dhe të reagimi që e këmbo, edhe ka pos shumë sene, më në thonë që ka nice takim edhe më ka pëlqy fart, po ta është të këshiram edhe, jep. Këtë që gogja kemi me debatu dhe me po se a bon takimet ashtu a jo, po fillojmë mas pari me analista tonë, Antigon, përshëndetje dhe mirëmbrëma. Përshëndetje, Valon. Si e sonte? Mirë jo, Valon, mirë falinderit, po takimi ke më ka lënë për të dëshiruar. Për të dëshiruar? Po, lënë për të dëshiruar bagi. Flas pak ma vonë. Okej. Okay. Dash, përshëndetje, si e? Përshëndetje, Valonsin. A e mija, për jodhë, shëgjini bu. Kë ka tënë një takim palestror, duke qënë se kam përdore edhe tegat, edhe që, kjo është mëndimi... Në të shpia. Mirë, po shkojnë atë të punu. Rahat? Hecën. Mirë, krejtë? Shëtë që zëtë i mirë ka dashë. Takimi? Së di, më të ndajtë në takimi, më pëlqej shumë. Pëlqej shumë, a? Po, a di pëse më pëlqej shumë? Se kanë qenë dy persona shumë real, dhe më thonë, kur një qift, të janë takime me të vërtet që shumë dy persona mi bonë kur dolë një dhe në para. Nuk ka po, normal ka po, paka shumë, janë mundu me runje një tjetërin. Nuk është që kanë bo gjona pa lidhe për e njëraj, ose... Okej, dhe të lasim pak ma tutje, po. Ty të ka pëlqy, Antigonës nuk i ka pëlqy. Po. Djemë i mrama, përshëndetje. Sjeni? Mirë, sjeti. Ju pëlqeu takimi? Unë i kam një dy surpriza për këta dy. A, okej. Okay. Nëse me lejani mi bo. Surpriza? Një dy dhurata mi edhe. Kur të klasim për takimin, të shenë. Dhurata ja. Për? Për dëta? Për të dëtë. Okej. Okay. Vajza bukuroshe, për shëndetje, si jeni mirë. Si dukeni, si kaloni? Shumë. Dukemi shumë mirë. Na kuptoni që ka flasim? Po. Flasim shqip. Se ki problem me na kuptu. Po kur flisni shumë shpejt, si marr shumë vesh dhe plus nuk ka lidhur jeta me Kosovar dhe prandaj e kam këtë pjesë. Jan problem gjithmonë dialektet,
kuptohet nëse s'ke pas kontakt edhe nëse kjo nëjep me kuptu që e vajzë mirë s'ke pas nëj prajër të Kosovës nëj kështu Kësi? s'ke pas s'ke pas nëj të dashën nga Kosovës A, jo Ja, s'ke pas Jo, si her Kuptova, kuptova nga pytja si apo nga nota e 7 e notave muzikore për Tagamit Zdia, këni përvua Njo Petim për qa po thëm Ja. Ato dore mi fa sol la si. Zgjësia që aty përmesin të tan. Sa të zgjotet pa valla. E di, e di. Mira, si ke kalu? Shumë mirë ti. Në takim. Shumë mirë. E po, të pëlqeu? Në ekstrem shumë. Ka do të thon diçka? Jo. Si jo ekstrem shumë çish. Çka të ka pëlqyer? Jo thjesht jam në çetë dhe kam fol çka kam dashur. Ki fol që a ki desht? Po. Pa e ndi që e në takim, apo e ndi diku që aty me një ven, me një unit të fol të okrit autobusin? Dë me thonë, jam kone e qetë. Dhe mi, që shia e mirë. Edhe ti a ku për baj lev, a, okej, po. Dë. Po shkojnë bashkë. Dhe e dhe autobusi. Mirë? Mirë. Shqyë që. Shqyë që. Drilon? Valon, në një ma mirë se me shku në baj lev. Ma mirë se me shku në baj lev. Po, e Barileva edhe shka është autobus. Jo, jo, Barileva është... jo, jo, traktor është. o, jo, Barileva është fshat, është katun. Aha, tash më shumë për... Emnin ja kanë gjitë firmes... Agencin Barileva me nëmba. E firmes, kompanisë ja kanë gjitë emnin basë fshatit dhe të Barileva. Okay. Nuk është autobus. Më na fol. Unë po menej agencia Barileva. Po, ashtu dhe po, bën. Ok, hajtë se të marrë nëjë ditë në Barileva. Faleminderit. Si ke kalu në takim? Vëllaj mirë, Valen. Vetra ma shumë për mirë, prit ke ma shumë për meje, po... A pika para, keni marrë sërëzisht këtë takim, se ma tepë mu më dokë, promovim i humorit, veshthekim dertë, hajtë kishe po njihem. Nuk mu dokë e aspak seriozën këtë. Me në va pak mjë përshto të ambijen të dvene. Cili të ambijen, pëstirit apo kashtës? Kashtës? Kashtës. Po dhe si kur në takim shumë në katun me bu, edhe të e mje ljupë, në ajo në këte kashtë, a vedin... Edhe... A mërës kështu mje ljupë, a po? Jo, shembull i murë, adin. Po, kompakt takim sa nuk. Nga duke më shumë komik. Komik, po. Komik. Se jo takim, po. Edhe komikët më ka njeri kur delë ditën e parë, jo të mundin me dalat e gësirë. Aja qëtë gazin dashit, po, a, të takimi mirë, u pa që janë rralë, që fa rralë i këta dyke? Shka pa të rralë? Unë mendoj që... Jo bashkë pikërësht si dashi, po asë si valioni. Unë mendej që për një bu për shtypjën i femës, duhet me pas një sens të humorit, por jo edhe të, por duhet me ditë edhe kur më konë serios në tema të caktume. Por shpresojmë që takimin dytë në që fse bujnë, me pas ma shumë me kalzu, se tje që ka kalzu në takim, Po, ka në takim ka gjej mirë. Mira, asë takim që ka posë më ardi, ka posë shumë minjerante. Këtë takim këtë aman unë njëftëjshën edhe folë shumë mirë. Së fatë keqë, pa marë pra që që kanë të mena me zvete. Po, me ranë, se nuk të nëjmë. Vështë të folit, nuk e di që kanë me zvete këta, unë e poshë, a ty takimin super. A patë kemi dashë? Po, ta është sa me rëndësime pas kemi ditën e porë, kërë të kanë diganë. Po, kërë të kanë diganë. Shme në si e takon t'i kanë, delë, bisedëm për shakë e dollë, për me rrë. Pika e parë. Një fëtë është, kjo një fëtim ke. Pika e parë. Kjo një fëtim është shumë mirë. A më mirë asë pati interesim për shakë. Asë me thonë, mu një fëtu me t'i kanë veç për me dashtë, edhe mu dashëru. Po a më spati asë interesim, edhe... asë kimi ja, dashtë, ke veç për më rrë. Po s'ka lidhje nuk është, a kanë dollë mu dashëru, apo jo. Edhe ti kur delë me t'i kanë pina kafe në falë, a banë me ty me dollë delë aja. Zdo me thonë ti mu konë ditin e parë i dashërun në takimin e parë, ose aja.
Në varë të bisedën që fare zhvillën me ta. Ti mund me bo shumë ajgare me ta, mund është me njeru, mund është me përshërsu, dhe mund është mësit mirë dhe keqë. Ku ke biseda real aty, dash? Bravo, dash. Real kënë dytë. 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 Tash ekzistojnë këtë gjitha rjetët sociale që mund... Ane i sytë që ashojnë sytë njerët asë njënë së në rëndërshan. Asë kjo. Unë e pa me pyjtje për mirën e këma, ka kalun ta kema mirë me Fidonin a me Drilonin? Me Fidonin nuk jam një shumë rahat. Jo, se ka pas shumë njerë, sa kuptem, për atë arsye. A, dhe më thoni, pengojnë takimet e pranit njerëzve. Okej. Okej. Ku ka po... Vetëm ajo ka qenë arsye, apo? Prania njerëzve. Ska të bajmë ambientin, apo... Ku ka pos njerëz? Që aty në moda se, ti valla. E, mirë, dash. Po, ta jep një karton brat që që ditë, shabëdi mos e shfryzërasti në gjdo sanë me... Me rekel. Pak ma serios të lutëm në emision. U kry, krya, jo, jo, t'lutë, ka posë shumë njerës, da. Në takim, s'ka posë. Se bëne hejgore në takimin në imi emision serios, më zba hejgore dhe ti. Së është më hejgore, valem pëse hejgore. Valoj publiku e vendosin për zëtën. A, nuk është hejgore, takimin ke supera. Unë e marë mendimi e më është ajo. Më zipë se përdo me mandu shumë mendimin. Da, shë e një mjerë, shë e gini punë. Antigon? Për nga Mjanis. Po e nisim ato që e pamë gjithë dhe që keshëm gjithë mas pari, pse ka ndodhë ajo? Këpucat. Këpucat, manga, pa kujdesin... Edhe kashtat. Po, edhe kashtat. Lutem, antiguna deta që ngoj nuk ju përzime as njënit. Ka pas shumë momente kur kam qenë me dyshje për çka ka ndalë. A ka këtu diçka ma te për se sa që vetëm dëshira me dalë në televizion, a ka pas interesim dë vërtet me unjoft të dë njerës në rveti, sepse vërtet ajo është komike, për të kishtë shërby për një skeç humoristik fenomenal, shumë bukur, një vajzë nga qyteti dhe një djalë që përpiqet me u bo qytetar në ato personazhe, ndoshta kishte shërby si video, mirë po si takim edhe në formatin e të cilin na jemi. Jo, në brenda konceptit, Mira e kaftu vetë në takim, i thonë të pse më kaftu. Mira i thonë të për çka është ajo që po të pëlqenë të unë, po të pëlqejunë. I jep kjo pyetje edhe përgjigjet vet. Driloni po ashtu as një pyetje me thënë ti serioze ose që mund t'i interesoj aty nuk ka qenë. Të gjitha pyetjet kanë qenë si gjys fjalë me gjys mendimi, mendoj që si dy shok ndoshta kanë shumë me arrit edhe më shumë. Nëse do të kishin tentuar me bë vërtet humor, ndoshta kishin arrit se të dy kanë më shumë humor brenda vetes se sa kanë dhënë aty në takim. Ndoshta ta kishin shfrytzuar për me bë humor të mirë fillt, e kishin shumë më nxjerr shumë më mirë se këtë që e kanë nxjerr. Kjo ka qenë një kombinim mes asaj që po du me bë humor, por po du me bë edhe takim, edhe ish bën një mishmash, një sallat me të gjitha perimet, e cila në fund ka pas pak më shumë ufull. Ta shtjej të pëllë për salata, i du pëllë për dy njerë. Dhe i të ma bejt të kështë. Por, në mira? Po thama i tu, a u të pëllë për salat, për kuzhina, a u të pëllë për dy njerës, prej minëshit. Ani, shka pëthu, me bo befteka shka? Qa shto bandë, shka, kombinem, s'kore. Do shme kuptu, kur përdojët fjalla salat. Salat, mas pare, s'ka të boj me prime tish. Salat, a gjithë shka që prej e ceptuat edhe përzijet. Po da? Se di a din. Salata po? E. Pem perime. A ka edhe me pem salata? Ja, po, mund është me bëndi salata, kombinem. A, po, ka, e, mirë, që ta dashtë ta me thonë. Ta dashtë me jakëthy mirës, duhet mira nuk, shtë që ma mirë s'për klas. Jo, është të drejta jo të isha dush fëllë, vëlla. Po, për t'ishe shku në shkollë, kështë e kuptu shka dhe me që kam dashtë me thonë. Jo, t'i bëne jam një rahat për tjerë, për kësi për komentet. Po, t'i mund është mund një rahat edhe në kafe, po për çka ke qenë aty nuk e ke bo. E kumë bo që akum deshtë mund një rahat edhe e kumë bo që akum deshtë, kaq. Su kumë di qka ekstra, me thonë, wow, kakim. Ashtë më një ajo të që një është rahat në atë formë. Pësa, kam zbulu në ajë formë të kejshë, dhe një qka? Me torë një djallë me shtok fuca. Pes në umë ama të nëlaj, që që të bashkë të do shku i ka veshë. Unë tash, për shama, nuk mëj me shku me veshë me ndreshë.
Ti po thoj më mirë. Ti shikon njëri rënë tas nuk di çka më bën. Ai jeni mirë, ai jeni mirë pse tu ka dokaj ti, pse jeni superiore në raport me Drelonin, pse jeni mirë. Çka? Tash nuk e di njësh për çka kam pas pjesën bo po është folje. Okej. Njerëz t'i bën fuck, kam thonë diçka për pjesën e Drionit. Është Driona shumë i qartë edhe kejt ka bue për humor. Është vërtet. Abden nuk ka puna që e bën për humor, për di që është të ndijet, abden se ka pas ka pas ta kem njëri me ma, ka pas njëri para se me kry, do me thonë, ka thonë shpejt e kry takimin, edhe që ka pas ta kem me lëroqin, lëshkë me zi dhe në gjoq edhe nga të rejsa. Këtë ka bom unë i mirë. Si të pajgare që kështë? Nuk të pash në si moment të qesh? Jo, pëse më ke pa. Yes, ki kesh. Ja, ku m'kesh. Yes, ki kesh. Ja, ku m'kesh, valla. A, t'ka pëlqy humor e ti, apo t'ka pëlqy forca jote me bo humor me ta, me u kesh me ta? Të dyjat. Dyjat, dhe me thonë, ndjesh e fuqishme nëse e nënshtron një djal, qëfse do këtë si shapshal. Shapshal është një shpreje e vjetër. Po t'ja e duke shumë që t'ketë, cil... shko mua beti tash. Ha? Se kum veshon e personin fjallë që ka dolaj me tesha që fare dan. Kështu që unë jam në regu me vetën. Mujme të leju që ti mume më qitë. Unë jam shumë regu me vetën. Nësë asun ty s'ta lejoj, ti mume më qitë keq. Ma, anë i falë të shka. Atër unë e tash nuk e di, apo të do këtë ty, kur të unë të analizoj, ti duesh me komentu, nëse ki që ka me komentu, komenton si duhet. Okej, jep. E jo me mu kundrështu pa fakte, se kjo është mënimi jem, jem e thirën për mi dhanët mënim. Mundet ty mësme të pëlqy, se nuk jena na këto për me u pëlqy me njëni tjetrin. Mundet mësme të pëlqy, ke plëtsisht të drejt. Por nuk mundesh të ashti me vazhdu, më mbrojt në diçka që kërkosh për Sulman. Po s'kam arsye pëse më mbrojt. Po mbrojta. Mësi më hofjallë të tuja, mbrojta. Okej, okay, mbrojta. Baloni në tha mira për ti me vesh. Po tha qysh të dëk që e ardhë me këpucat po, mërë. Po, mirë rahat, po tha po, që ashtu këmë pasë. Edhe ti, tha e niva vetën rahat, pse ku mujt me konë ma me komanduën e këto. Që ashtu ti nuk e keni si ta kemë to. E përderi sa kjo një rahat me tesha që i pat veshë, edhe që ka ordo, në s'kam që a mi thonë. Jo, po ti po thuhën e këmë një vetën ma rahat që ku mujt me komandu. E jo mënyrë takimit për me posë një njuje ma topër. O, cak, une fola shka deshta me fol. Nuk kam nevoj me dhonë ty përgjigje. Okay. Atëherë na mujë më najtë edhe me bo një emision heshte që fëse s'kem një nevoj me i dhonë dikuj për gjigje. Unë e tala shpër gjigje. Mi bo pytje për rrimë, be që tua dhe... A u lëdhë burra, marë ba. Ja, Mirjam. Unë fa harrova, tre. Dhez një telefona, që një telefona se s'pëdoj me bo mua betë. Drilën, fajto është me mendimet e analistave? Po, pajtojmë pak me venime në analista, po së kona e që jëm një në nështru mëse më ka duk mira si komandant ose diçka. Si e shtu koni takim që... O konë general. Konë ka pas pak humor, apo këtëm për nuk e kena pas me plan, me bu qëllimin ato që... Apo, nuk e di a ki pas me plan a jo, po këpucat 5 numra ma të ndojën takim. Po, habita o valën të dera i mos atuat, kështë jenë të mijat. Po. Edhe thash, këmë një që thojnë, për shambull, grujat ishte në dy konë me i këpuse, tani, edhe mos me nëndzonë një unë në kështë ti në tjetërë. Ka me nuk në rogë e fjetë, mos e në të këpuse. Këmë përqanë. Ka që mirë. Këtë e bari mirë, këtë më përqanë, nëse... E ka me nuk në rogë. Nga dërop, ka lojloj të eshatë. E kam e nu ma ljarkë. Gjitha numrat, ki mujtë dhe teshat me marë 5 numrë ma të mdaj. Ka pej 48, derin 56. Valen, qash. Edhe këpucat i ki tëna numrat qash, për ti. Po tas... Se i more bash 5 numrë ma të mdaj, e që kjo. Okej, okay, me smetisht ti gruja dy kohë me i këpuc për këpëtet. Po ta pak edhe stres, pak në takim, ta që me full. Edhe adin të morë, avdes u habita,
I motha, po më të gabim. Po më rabdes, i motha. Edhe thash, do këna pak se te valen të këtyri që është me i në këpusat tua. Në këpusat mija, do është të filmën rëja. O, po mi që kuatë e gjo, shumë i qartër, drilja. Kingi. Ani, qësht të dokë? A je mirë me e bjerë. Qësht me e bjerë nuk... O, dhe mirë është valen, adin, shumë shlirë, po rëshën ato këpusat. Normal, se kom... Një kom tjetër, rëj shlirë. Dhe më thonë, tu ka do këvetja komod në të këpuca. Apo shene, a i gore, kokaj. Edhe si unë i veti, jo në këpuca, po në takem. Se unë përisha më s'ki më nëzirë për i këpuca e në i dhërot, s'ki pas ku më më shefe. E pyta, thashat, për qenë i dhërot, atë tha, në herë tjetër, aden. Edhe këse, mu më përqaj takimi se, okej, nuk më përqaj e pjesa ku ma bëjke, dyherë më thafë ne e plisë, nuk e vënoha, nuk është kur gjosh. Da një vërë dhoni thashtë, asha mund është me ushtru pak fitness edhe ajo më respekteja, për këtëm, kështë që nuk pat në ajsen... S'pat në ajsen më ti? S'pat në ajsen mongi. Okej. Nuk e di që ka mjë pytë ma shumë juve dyve, ndoshta gjatë emisionit do të nëzirim gjona ma tepër, kësha pas shefë ma komentu kandidatet, se që shë kanë po. Fidan? Unë s'kam qa me folë shumë, i bashkan gjitë nga dhe menimit të Antigonës. Sa Antigonja i tha, si unë dite kër e pova ashtu vesh. Aja tha, ju më di shumë ratë. Dhe sa unë i kam dy dhe rata për ta dy, e dhe ta kam, nëse më lejani t'ja jep shpejt e dyve. Ti e dhe ratën ta... Hajde të qenë qëfar dhe rata si ju ka jep. Kim si ki bo dhe aje, ti t'ash dhe rata këto. Qëtash dhe është kua, për jalan se i pështatë të dhe me ngjyrë. A ka mundësi? A i gojë të bua. Jo, serios. Po shtë zëtën a i gojë të bua. Ka! A i zëtën malë. Të kënë e në kajkë dhe në këtë në këtë që? Këtë vukën. A pa në që a pa, kjo dhe me thonë që... Ha në adhe në atën e mirë. Kjo dhe me thonë që... Dhurota po për qenë, pas s'kam fëmijune. Kjo dhe me thonë që ka ra prej përshejës në gollë dësh. Se tha, jo mdi ma rahat se në takimin e partë, fa ndirë shumë. Driloni për thotë s'kom fmi unë, e? Se lodrat mive? Po se kam bo takimin kështu si... Bebusha? Bebusha, hajgore, s'ka pos gjëti. A, dhe me tonë ka që jeshtë takim fëminor? Fëminor, këti jeshtë edhe... Okej, Fedana, ke po nëjherë nëjë fmi me pjesin kërë i kështu? I kon tre lodë që ka i ku po fmi në me. Kështu që më su nga ta. I bashkan gjithë në dhe menime të Antigonës, kështu që fanderës për atë mëndë që mështinë në mu. Jo bojnë... Edhe goca tha që undi marat... Se ku fullti me gjenëzi... Edhe goca tha undi marat se në takimin tim, kështu që... Në kështë rral, Valjan. Kjo i bjen nga përshia në Goldësh. Kështë është rral? U zbej për gjenëzi, se më përvrej ka fullti. Unë nuk zbej në asë njerë, unë e tom ato që e ndjej dhe... E thashtë të merë. Gjelëzi, është fakt që Fidoni nuk ka mujtë me realizu takimin ma mirë. Që një moment, që janë djenë tjerë po, unë. Ti është momentin që Fidoni nuk ka mujtë me bu, ma shumë në takim sësorën është. Vë qa bonit. Të i mbrate. O nuk e mujtë asë me shti me full mirë. Konë s'ku mujtë. Bile, unë u mënejsha. Apo këtë? Ja, ti e këtë noqë. Po mirë, në regullë. Mira ka full ma shumë takim të minë sëmë. A je i sigurt? Po. Po jemi sigur. Aja ki një fjallë. Sepse, gjatë takimit që se të kujtohet, mira tha, ty të tha, falnej sam, jeshit në kontradita këtë konë të dhe. Kjo të thoj, dhe këtë ty falnej sam, dhe të ishe, po në këtë konë jam të folë, si s'po folit ti po më thu falnej sam. Po. Që do të thot, si pas te e ti ki folë këtë kohën, e mira s'ka folë, vishtë ka thonë falnej sam. Ti po thu tash mira ka folë. A që të shpëm përqenë valen që jetë e kopë drinqës, drinqë ashtë ma e qartë, më shmi e kopë drinqës mo. Amnive? Ja. Më shmi e kopë drinqës e bëllë mirë në njëri. Bëllë mirë ka, a buën takim, që shpo tha qashtë e o kondën. Ma shumë se në takim me fitavit. Mes të dyve. Kjo e kishtë e marrë thjesht për të talur atë. Pa dhe në thash komik, takim komik. Po mirë, a i si mujë të aboni e vishë pyqe. Se pas thash ndërive, pse tha fund barabar me mend. Kuptu. Pa diçka, ti tha se dy kem real, real ja doll me. Po te, po ku përgjigja? Ku për peshtoi njerëz se nuk ka diçka. Pikti takime. Pra.
në lokale. Jo, nëse pranoj fare, nëse s'kam pëlqim nuk e pranoj hiç, nuk bëj lojë as puna jote. Okej, mos bën. Në lokë hiç. Ben kush. A vlen as nuk janë kët. Kët, kam kët. Nuk janë për shtop për ta kem. Po, po, po. Po, po, po. Ma te për pun klikime, është pun realiteti, pun form interesant. Një tjetër në keq, parë sy. Ka pëlqim ma te për duk. Nashta e këmë thunë kështu edhe jom një edhe vetë keq, unë më ime ta kuptu këtë sanë ma mirë se tonë këtu, sa asun se kam bobin, okay. Që s'ka interesu, Muslim. Po, unë jom nuk ty mës me qitë keq, puna mës me të bo me emocione, po t'ja pe t'i ke përdori këtë sen. Qa pëse shë përdora? Ty halat tuf që shtim pjesëna për TikTok me bo ajgore se ti jetën për këtë sen. Unë e gëmë qitë pjesën e takimit, e gëmë qitë pjesën e takimit të tonë, unë jam të full, e gëmë qitë atë pjesën ku ke full t'ja ashtë, e gëmë qitë pjesën e takimit të nga fondën e te, edhe kam drejt me qitë, atë që t'ka në ofendui kom qitë, atë që t'ka në ofendui kom qitë. Se as ti, as ata kon ta fejt, unë nuk umnjojnë, në këpucat mija s'kini hec. Kështu që veç pështetni, mone fomen, halal të kuf. Ty, gjëm ti. E qëka, ka me të hotëve që s'kom bot taga që? Jo, unë s'kam nevuj për toga të, nuk ka të baj, po, njerës të cilë të kanë ofendu këto, po, unë i kom shia të avalën. Po, e ke pëshin, po, se të kom shkru në privat, se s'ki qore, po, i fshinja dhe të kalzuve, se ta nëzire orëzën, me botë më përdurë, mu që unë ty staleja i kitë sen. Qështë, po, përdurë në ty, kura është takimi, po, bërë. Takim, po, te ke batë. A ka në shpërndohë dhe bërë të që takimin, ta shtikim Jakop orëzën kejtë vaqysh. Jakop i krejtë. Ta shu ke qirin magi. E ke bon në muze, e atu ke bo ajgore. Ajo është umërë, ajo dorë pjesë takimin, me tonë disa kërë që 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 Me sa mujta me arrit në kuptu kje pjesa që ja kanë bue do të thonë ja kanë bue video në një pjesë pas ka qitë një pjesë të videas në TikTok takimit edhe pas kanë marrë tani njerëzit e kanë ofendue që si kanë thonë se një keq. Jo përsa i përke pjesët që e ka qitë takimi nëse autorimi, se nuk e di që ohon pjesët për mbaqës që e ka qitë, por dhe, në më thonë pjesë, cilën pjesë takimit e ka qitë, por pëse një keq është se për shkak që e ka në ofendu Megan, pa në i arshtuje, po përderi sa, jep, ja, qyshë, përderi sa zgje më konë për sën publik, atëherë do të mi pranua edhe ofendimet, e sene, shu që edhe pse mundet mës me të pëlqy, po nuk e, a vëdhe, nështë një, është pjesë e jo që shu që s'ki qare pa i pranua ato fjesht që është vinë. Se bërë që jo shpjegoj, e ta, e ta, shkon karriera. Për çfarë dishka se kryva, ku unë kum thon. Unë kum thon inshallah për xhenet, po pas ka dol xhenem që nuk. Ja, xhenem e ke thon më nëse unë. Inshallah për xhenet e ku menu ashtu më thon, e di që kum thon, po ka dol keq, e ti më ne like thoi inshallah ja për xhenem. Unë s'des pa të mor ty me vet, ti më çuo dhona ne. Po valon. Po e vënë. Po valon. Do të shkon bof. Jo, jo, po nuk është drejt kjo. Nuk është drejt kjo tash u bëj ta u pik karrierën. Po ta u pik edhe ty u kërkosh karrierën. Edhe është të fol me një famën. Po është të fol me një famën. Edhe nuk bë. Edhe ti e kam të fol me famën edhe të fol me një famën. S'ka ofendu asnjëherë një famën. Edhe ty tash më nuk e kam ofendu asnjëherë një famën. Çka është ofendim tash më çirin? Çirin ti pi drejtosh një famën. Çka është ofendim sipas? Duket mirë ajo? Po, shumë mirë po më duket. Ti çfarë do të thotë? Komentojnë negativisht. Mos e bën për TikTok. Po edhe për
Traden, transportan u Traden Bi. Komente që të kanë ofendu ty i kom fshi i madhje. Po i ke fshi ma sani, a mu t'i e ke bu like. Men kur një djoll del ma kanë fejkë se s'ko ftyr me qip ftyrën e vetë, del e thot kje degenerumja. Po më plohë si mu. Unë i kom fshi ato komente, se si mu ato komente për ty. Ju duam. Qërë me pas respektu ti këtë. O valja se kështë qitë iqë. Po e ku e një shumë. Po e kështë gjithë një pik, një minuta dikun ku i kon ma mirë. E kështë në qatë. Po ti këtë ish me ullë. Po s'kom dosh me ullë, kjo ka me fidon si këtë sa. Po kjo është të teodore. S'ka ullë, a e bëndi që ka për TikTok o lo. Vëshpak, fidon si këtë. Po ti e për TikTok, lërë mërë si gifter këtë. Vëshpak. Po ko lidhje. Për dhe le ta. Ko lidhje, shumë ko lidhje. Për dhe le ta unë i kom... 3 minuta ja ka njësë të full për pjesën TikTokot. Pa në jë njëri TikTok, jë jam gifter. Më thonë këti shola për gjenem që po thot kë, pëse kjo më ka kohë falim. Ose po thonë unë është me fatë, ti shi. Amo unë këmë thonë shola për gjenem. Ti ke qenë qatë të ti më këtë thonë falim në dejet. Unë e shaj që tomë. Unë nuk më reagu asë në TikTok. Analizu të ke reagu në TikTok. Nuk e reagu me rekorda. A pisha, me zdashnore ka në këtë pjesë, zdashnore ka në. Jo, se ka në jasë dashnore. Po, se ka thonë dashnore. Jo, jo, se bashkë në një qëtash, edhe me fitonin, falë. Ta shërojmë këtë punë. Aty asë nuk dihet mirë, unë sot, bile sot edhe e kom në një qënë herë, duket në vanë gjerëmë së të gjerëma më, që zdo të thotë se gjehne me koha dhe një hypër para, me dasht me e thonë kështu ma fetarski mënyrë të shkolluar, po thamë, po këto janë dy fjallë arabe të cilat rinja mu me të dhe me smi ditë mirë, i kem me të nëjnë e për i pleqve, muin mu habit, ka dhe ka herta që të goja keqë, lapsus lingua, ka, po nuk ka qenë ashtu që na me e veneru të gjithë. Njerës kanë kohë, e venera një unë e këput më ndë i bëhet e madhe, se më konë kërë është gjëru nuk e këndi. Jo, së po. Vërë që ka thonë e shola për gjenet, për të ashti nuk i... Asë një ishë... Edha e nuk e ka thonë me atë kontekst, i shola për... Më në gjithi kritë mu të analizu gjehnet dhe gjehnem të lëgareti. Nuk kem në... Dy botë të përtejme. Voj me thonë po prejkna për dishka që ti vetë dhe me thonë ja ki këthuj për gjigje, ki thonë falim derit, ma ka bon. Ashtë po takimi, prap, kjo është edhe kur për ju thonë takime të shojmë bashkë pak me qëtësi se mu me të mëna i këtaj fjallë. Edhe aty ju, dhe me thonë, është desht me e këput dikush edhe me të dokë. Unë e këm pasë një astu kur këm folë për një shok që ka vdekë në kira lënë familje mrapa dhe thomë, jo mërzit për ta dhe shprej në gushlime dhe ju rëjt të gjithat të mirat, djallit, familje që tjera tje, e kanë këput veç, i rëjt të gjithat të mirat dhe dole e si për të më dekni ti rëjt të gjithat të mirat. Në atë njës të pusin, ndreqin, nuk duhet me u lidhen këto gjana, që pas taj me bo konflikt. Edhe mi pas rrasht, ose ke ma ju të jesme, edhe mi pas rrasht, malës mirë, së du mi diskutua ta ma tjetë. Së s'ki falë me fmi tu kur ti përnani mira, po mo prefitan gjithë për gjuhë, gjuhë është të caki kur full për qikë dhe, gjuhë është edhe kur fjolla për nëmë temë, se të ndërhyjnë të familjarë të tjerve. Unë s'kom ndërhyjnë të caki. Unë ndërhyjnë o vloj, unë të dosh me vetë valonin diçka ti këtë të kemi të vojë. Unë për diçka qa pusho. Valoni diçka qa pusho, se të jemi për publik. Unë kemi duke për familjarë të për bërë për lojtë me mojë. Unë të me dosh nuk të caki duke blinë dhoni kur gjatë e shka të qik ati. Jo, jo, s'kom kesh asë njerë, jo, jo, t'lutëm, nuk kom kesh të përshme më tjetë. Edhe one, kom drejt me... Nuk kemi të folë për familjarë, nuk kemi të diskutu për familjarë, mi të diskutu për një gabim gjuhës me... U ka, unë mendoj që thjeshtë, në qëse e ka thonë që është të pse që se besëj, u ka në thjeshtë një gabim gjuhësor, dhe me thonë gabim... Të dosh me thonë një fjallë tjetër, ka thonë një fjallë tjetër. Pra ndaj, është mirë me e menu para se me folë. Që mësë me thonë...
Poshtë ashtë pse ke zonë poshtë. Ha? Po s'mo me çit çashto tash. Pse poston bash çat pjesë ti? Zbjen me poshtë ka gabuar. E kanë zgjedhur publikun kanë çuar. Po valën, ky e ka postuar. Po valën. Unë e pastaj postu pro çat pjesë që ka dhënë takim, na s'kum shtu se ana s'kum hek sampi takim. Çka kum çitën e kesh këto? Për që këmunësh me e qitë në regullë, vajzës është tu i pengu që ti njerës të cilë kanë ofendu, kesh për ta ti ja ke bo like. Po i të qitë tani, mësa nej. I këmë qitë. Po kërës të ka pengu, ty që kemë pëngën, mu vjenë këtë lypë qikë edhe ba like komentin negativ. Qysh bo like, cëllë në komenta këmë bo like? Kë ki burni? Ku e komë? Ha? Ku e kom bo like-un? Qa tu ku e ki qit video, na tu ka komentu, ke të gjeneru, unja s'm plos fart pa. Ja s'ja kom bo like, s'm s'shtet sane. A mo e ke bo like? Do të më ta bu screenshot ju, me mjohë qit e ftyra. Nej, se unë apes jam minjeron të që më të dëfërri. Unë i kom shik krejt komentet ku t'kan ofendu ty. Unë të kërkoj folje, dë gjë mirë. I shola, nëna ju tërsh në lulla gjenetit, bashkë me bo bëntame, bashkë me kitë njerës tjerë. I shola, amen. E, ani, amen. Tjetër e, bërë me që... Unë e valën të se mundu me që një rëndë, se janë absolutë. A mo, për takim, ma i një rëndë të ko takim i një rëndë me këto, unë e pak të në këmë folë, këmë video, në ko i stjasë, më ka respektu, në qatë takim, alal të ku, falim një. E, vatë në vidal, kërë në këmë qitu, më ka respektu edhe jetë joli sjallë, që nëse di qëfar gabimi, këmë bo me ty. Qysh? Kur s'marë më në takim, se s'unë ki pëlqyë. Oke, kur dalë pia, kur të dalë pia, më shme fërë. Kur të banë like një koment këtë. Oke, u shëhu t'ju dy. Që unë e s'ka jepi këtë. Mëndë shme thonë, më pëlqanë t'ashtë fidoni, po më sindra fjallë t'ua, oke? Qa pa t'u edhe njerë? Lutem. Mu s'umi kësa në mutra e. Jo, jo, më butër mu s'um ki. Lutem. U shëhu. A mu nuk e një ba qka ta? Folë nërhun, kejtë. Okej, e nëjnë në prizë, e këpusin publiku, mande qyëma me ty amanurë. Okej, ama një fonë të adhurimit që të pjesë ma qanë edhe mu se punë duhet. Antigon? Së kam fonë, ka kam dasha mirë. Ja, po, e shumë, me këna po. Ej, e shumë e zonë sa një. Adhurimi në ka fonë, ca ka ushtëri. Antigon? Ako? Po, Valonën e po du me folë për këtë qështje, sepse me të kalëzu drejtën. Moment. E ka një batalion për mas. Momentin kur e kom dëgju që është përmend nana e adhurimit, unë e di historinë e nanës edhe jam frigu që po merë tjetër konotacion. Takimi, magi e kaloj si shpejt atë situatë, e dipse e kaloj shpejt, se po ashtu dhimbja magit për babin e vetë. Ka qenë madha, aja ka shfaqen, it's my home, ka pas ditë të tana që ka qapër atë punë, edhe e di se sa ishtë një e vetëmume në të kohë për atë që nuk e ka babin. Mu më vjen keqë kur dikush e përdor një lapsus lingve, ju po thoni mu më ka t'inglu si të, dikujt ka t'inglu si në, pak rëndësi ka ajo, se vajza ka thonë me nën za, me aq pak za, sa që ishtë një keqë që është futën më vetë. Futë në atë situatë, edhe me u marë që ajo pjesë, edhe me u postu si meme, është marrë, më s'pare se kena të bëjmë me një njëri që nuk jetën ma. Edhe është marrë prej publikut, prej adhuruzve është marrë, e lemo prej kandidatëve nëse e ripostojnë. Gjithsesi është marrë. Nuk luhet e nuk keshet ma të sene. Unë du me i kalëzu një histori. Dhimbja, neve në mësën. Edhe në ban, ose të mirë, ose të këqi. Kishin qenë dy vlezër binjeq. Edhe njën ishte ba profesor doktor, kurse tjetëri narkoman. Edhe kura ka im vetë, profesor doktorin thot, si du ju dy jeni vlezër edhe jeni farët ndryshëm. Ty dy të ka im dhënë të njëjtën përgjegje. E kemi pa babën, babën e ka im pas alkoholist. Si thot e keni pa babën, ti e bo doktor e kjo është bo narkoman. Thot, po unë e kam pa babën edhe kam thonë kur zdu mu bo si ajë. Kurse këtë tjetëri ka thënë, unë e kam pa babën, e kam thënë, kam u bo ma i keqë saj. Kështu që dhimbja... Vërët se e përceptën, po më pëlqen mënyra që shë e lidhë, ndërlidhë me teme në këtë histori, vërët mënyrën që shë e përceptën, dhe me thënë edhe pjesën e dhimbjas. Prej neve mundet me bu njës shumë të këqi, edhe na dhimbjen mi përdorë për mi bu keqë dikuj, edhe dhimbjen po ashtu mundra mi përdor për mu bo njerës të mirë edhe mi bo mirë të tjerve. Për e me nuk e kom për ajkore që të sanë nuk e sanë shumë i mirë që e tha
Antigona. Ç'është është? Në jam. Kështu që dhimbjet vërtet në jetë na mësojnë, po përdorni dhimbjet për më bëu njerëz më të mirë, më të gjë, a më të fortë. Ton me fal më shumë edhe me dashur më shumë. Okay. Prapë se prapë duhet mi kuptu se gjithë janë të ri, nuk janë të provun me gjitha gjanat njëtë dhe kanë kohë enda me mësu dhe me u përgatit për jetë. Smuj me pitë për 20, 22-3 vjeqarve me ditë gjitha si një njëri që ka kalu njëtë të tonë me gjitha provojët e veta jetësore dhe të rrethit ku jetonë. Po më duke që edhe këtë qashti e sëqarum, në kam bjetë me sëqaru ku është ta dorë? Bash doshta shtovre, Valen? Ai quni doshta se shumë ishkon vetë besim. Fal, ka dalë nuk t'yta ty, a... Po du, une... Valen, ti... A s'pë t'pritet a shka? Ja, po ti interesan ma shumë, Valen. Ti interesan ma shumë. Mojen ma... Që nga dita parë? Doshta me bu Saidis... Aj, shumë merë me vetë besim. Për pytje, unë nga bëj pytje. O, shqiptar, unë bëj pytje, s'pe më le mu përgjesh, shti do mi bëj pytje. S'pe bëj pytje. O, hiq. S'pe bëj pytje, valjnë baloju. Jo, tha doshta me vetë sa i. Jo, vishë doshta mi kalzu. A doshte me full pradojnë as doshte? U. Shuj. Ku është adoro? Po tani adoro, po usilet si fmi me ndoju. Se? Ose në base mënyrës se si ata që dhe unë është ndirë dhe kesh, po unë nuk e pata fare me të kesh, apo ta ulli atë, a i kesh kuptoj të gjitha gjërat, dhe a i donë të edhe një sjarim tjetër, por si duke nuk a ardhur. Ta një që të bëjmë të apresim ajo, se nuk pedim as ne. Si duket nuk a ardhur dhe si duket nuk do të vje, sepse nuk do të vinë, ka ardhur ma bindjen shumë të madhe që ku erdhe ti që dhe më thonë ka diçka, u dëshpru shumë, po më duke që nuk jemo. Ta shë do më nëjë ti, pa Adorën, asë do më nëjë. Normal që po unë, unë njerë dhe apaj o që në Adorën, që që... Dhe më thonë nuk jarë për Adorën. Unë po presë hyrjet e reja. A i ka orë për Saidën, një që për Adorën. Qëka po pret? Po presë hyrjet e reja. A, vajzëve? A djemë dhe? Vajzër. Po thash, mos përdo me të rritë konkurenca, me po djemë të jenë ato të vetën, unë kam timen. Oke, okay. Dhe më thonë për ty e të jetë falë. Kone kanë vetën, s'kuptova që të s'ma kapi mirë. Qa s'te kapi mirë? Djemë po lëpë, djemë. A më, këse vajzë ata kanë vetën, unë kam timen. Une, vajzë ati kanë... Se, dhe ndimë, dhe ndimë. A, kërë, dhe ndimë. Te, këtë që këtu si ma asë. Zapu. Njo, kështu. Tash, urdo. Tash, e? Në duhe full. Shto më vajtë, që shkjo e interesantë? Që kjo është erdhë me shumë vetë besim. Adoro, respektoj. Se di janë në nëjës. Adoro, ty, respekt. S'kam respekt për to se... Kur s'kuaj respekt për ty, s'kam asën, e? I galon qira ndorë. Ja ka shumë. Ja ka shumë, e? Janë seme tujat, ca ke, e di që e ki pak personale, që ka po di gjohë për emisionet kalun, kështu që s'pëdoj me bo pytje, e s'shaum, nuk vjen. Veti ka shprej pëlqimet e të tjera, e të tjera. Oshtë koha që ti falendrojmë sponsor tonë. Një kopit të tregojshme. Tjeni ju i përzgjedhur. Të takoni me vajzat, të tregoni me të miren nga jo që tjeni ju i përzgjedhur. Okej? Okay? Vajzat jeni të gatshme? Ka që ke përsonte, natën e mirë. Okej. Okay. Njerëz u shkuni lëmsh i madh shtë. Po më më thonë që kaç ka kjo video për sot. Mos harroni me bë like, subscribe, share videon, a shihim video tjera. Peace out.